Ministro Prismos, më shëtë bashkëmet Amerikës vazhdonë si përpjeket ligjore dhe përplasjet si me ligjin dhe me fushatën brënda për brënda partijës së presidentit Trump, ish presidentit Trump. A i përkërkon mandatin e dytë, po këse mandat për kërkon mas shumë përplasjeve në anën ligjore në drejtësinë, shumë akuzave. Dhe normalisht, një demokraci si Amerika, Trumpin e bën më interesant. Problemi është që lufta brenda për brenda partisë për të caktuar ose për gjetur, sepse bëhet me primare, kandidatin në partinë republikane, Old Party. Dhe pa tjetër që dy nga kundërshtarët janë Ron DeSantis dhe Mike Huckabee. Problemi është që Trump është i avantazhuar edhe pse po përndiqet nga ligji. Në një farë mënyrë ai po penalizohet shumë nga ligji. Po penalizohet edhe sigurisht harxhohen forca të jashtëzakonshme mediatike, politike, jo dhe fizike, patjetër duhen përmendur. Duke u marrë me pikërisht përballen me drejtësinë. Në Iowa, një nga shtetet që u bë edhe primarja e fundit, Trump fiton në mënyrë të bindshme dhe përpara DeSantis, i cili është kandidati i mundshëm i republikanëve, por që është e qartë që është në distancë nga Trump. Trump paraqitet edhe nga shumë mbështetës të cilët nuk pyesin më për partinë republikane. Ose janë pjesë, por nuk pyesin më për ligjsinë e saj. Ata tashmë vendosin Donald Trump një partinë e tyre. Dhe kjo është një nga fitoret e Trump. Por në anën tjetër, me drejtësinë amerikane nuk bëhen shumë lojra. Edhe aty kanë filluar fjalët, megjithëse thot Trump, po pastaj i zbaton, që drejtësia mund të jetë sunduar nga krah politik, drejtësia mund të ketë gabim, drejtësia kështu, po në fund pastaj e zbatojnë drejtësinë. Po kjo nuk mund të thuhet për politikën. Në një nga pyetjet është pse po vazhdoni? Do të thonë edhe guvernatorët e tjerë kundërshtar me njëri tjetrin brenda për brenda partisë, kur po shikohet qartë që njerëzit spakut në këtë test, se nuk është se janë gjithë shtetet. Si ky shtet ku bën edhe po themi primaret e para. Dhe një nga përgjigjet e DeSantit është kjo. E nuk merr me akuza, nuk u marr fare me ish presidentin Trump. Edhe me kundërshtarin e tij, po sqaroi diçka. Në fakt, nëse do të jetë kandidat Donald Trump, po atjetër do të shoqërohet e gjithë fushata e tij elektorale me problemet e mëdha që ka me drejtësi. Dhe këto dhe shoqërojnë, jo vetëm fushatën, po dhe nëse si kur fitoj presidencën e ti në çdo moment, dhe kështu do të qeveriset keq Amerika. Ne duhet ndajmë për kësoj kohë, thot. Tashi, është e vërtetuar që Trump, në një pjesë të madhe të popullsisë, ka përkraje, po ashtu si kundër është e vërtetuar që tek shumë njerëz shivet që ai është edhe problem ligjor, ose njeri i cili po shkon drejt një mandati dytë, po themi, për nga ana, përballja me presidentin Biden, pastaj është diçka tjetër, është përballja me kundërshtarin, po themi brenda për brenda republikanëve. Dhe kjo përballje do të shfrytëzoj forca dhe energji të tjera që do të shkojnë dëm, sigurisht që do të shkojnë dëm, duke u marrë pikërisht me problemet e mëdha që Trump ka me drejtësinë. Drejtësia nuk mbaron kur veprimin e saj me individin ose me një grup njerëzish, kur ajo ka filluar punën. Dhe drejtësia amerikane është e famshme për këtë. Zgjat me vite, nxjerr argument mas argumentit dhe sigurisht i bën keq, jo thjesht po themi individit dhe grupit njerëzve që mund të jetë partia republikane ose Old Party, po i bën keq qeverisjes nesër nëse Donald Trump është i indikuar dhe fiton zgjedhjet. Dhe një moment që zgjidhet president, drejtësia nuk pushon së vepruari.
Presidenti i Shtetit Bashkuara të Amerikës është presidenti i Shtetit Bashkuara të Amerikës, por nuk është imun përsa i përket veprimeve dhe disa pjesëve kushtetuese që drejtësia ka dhe me presidentin. Në këtë ratë, DeSantis thotë që po harxhojmë forcat kota. Trump edhe sikur të fitoj, është një njeri i cili do të na nxjerrë problemin e qeverisë. Unë të jam më indikuari që këto probleme, në qofse do mjepni edhe në qofse do t'jem une i përzgjeduri, nuk do t'i kem kur. Dhe kështu që mund edhe të bashkohemi, po njëkohësisht edhe të vazhdojmë administrimin, qeverisin, pa pasur probleme asë individ, asë grup me drejtësi. Të thoni jo, po demokracia nuk është kjo. Është vërtet që demokracia është kjo, por që duhet pa tjetër ai që votohet nga gjithë. Po shpeshherë njerëzit nuk marrin parasysh se ai njeri ka probleme me drejtësinë, nuk ju intereson fort. Ashtu është e vërtet, po brenda demokracisë dhe vetë demokracia është shërbim drejtësie, gjyqësor. Nuk ka demokraci pa gjyqësor, pa drejtësi, nuk mund të ketë. Dhe një moment që ke shumë probleme me dhe shumë akuza për të zgjidhur me drejtësinë, disa mund të jenë rezultojnë i fajshëm, disa i pa fajshëm, sigurisht. Por praktikisht as kërkush nuk mund të thotë që në Old Party ose ke një pjesë e amerikanëve nuk është fama dhe dëshira që Trump të jetë edhe njëherë president. Ai ka dhe batutat e tija, mënyrat e tija të zgjidhjeve, të shpejta dhe që sigurisht i shikon zgjidhjet kryesisht të zgjidhshme, zgjidhjet që burojnë nga ekonomia, nga fitimi dhe jo nga politika demokratike, kështu i shikon Trumpi, ai e provoi edhe me ne, e provoi me Kosovën, i uli, të hedhin firma si Vučićin dhe kryeministin e Kosovës dikur, pa pyetur fort nëse kishin hedhur firma për para, se çka kishin thënë për para. Kështu është Donald Trump. Por kjo, në një pjesë të Amerikanëve e bën të bezdisshëm, një pjesë tjerë të Amerikanëve e bën njëri që zgjidh problemin. Kështu që as kërkush nuk e diskuton famën e tij, formën e tij, po diskutojnë të zgjidhësh problemin dhe disa elemente të drejtësisë që sigurisht ai i ka bërë keq, edhe unë jam i binën që i ka bërë keq. Sulmi në Capitol Hill është i orkestruar prej tij. Është i përkrahur prej tij, edhe ishte një nga shëmtirat më të mëdha që mund të ketë ndodhur në një Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por për problemet e tjera të Trump, disa interesa, disa pjesë të marginalizuara të Shtetet Bashkuara të Amerikës, një pjesë varfërimit të jashtëzakonshëm, pjesë krizës e hedhën shpatullat e pikërisht varfërve, ose keq interpretimi shpeshherë i burokracisë amerikane përmi masa të ndryshme, ignorantizimin përgjithësi i basifondeve, i periferive, suburgeve. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë problemin e tyre, ndikojnë shumë, jashtëzakonisht shumë në çështjet pastaj ekonomike, të cilat Trumpi merr përsipër me një tërën të shpatës, për shemb, ose tërënës ekonomisë ti, formës ekonomike, drejtimit ekonomik ti, për t'i zgjidhur më njëherë. Dhe ata besojnë, besojnë kaj. Problemi që thot DeSantis është me të vërtet një problem që e shoqëron Donald Trump gjatë gjithë kohës. Problemi kryesor është ai i përballes me drejtësi. Demokracia është diçka tjetër, drejtësia vepron edhe mbi demokraci. Dhe është pjesa kryesore, jetike, thelbësore e demokracisë. Pa drejtësi, sigurisht që nuk ka demokraci.